Udhëzimi i Ministrisë së Arsimit për provimet e maturës shtetërore dhe ato të lirimit për klasat e nënta do të përfshijë të gjitha shkollat që gjatë kohës së pandemisë zhvilluan mësim online. Ky udhëzim përmban të gjitha kriteret e provimeve dhe detyrimet që kanë ZVA-t dhe drejtoritë e shkollave për realizimin sa më mirë të këtij procesi në programin mësimor të këtij viti. Në shkollat që përfshin ZVA prenjas nuk u zhvillua mësim online. Drejtori i Zyrës Arsimore Medi Hana shpjegon disa nga arsyet që janë numri ulët i nxënësve në shkolla, si dhe mos pajisja gjithë nxënësve me bazë materialet nevojshme për zhvilluar mësimin online. Në shkollë u zhvillua mësim e dy turne dhe gjatë kohës së pandemisë, thot ai nuk pati asnjë problem në realizimin e procesit të mësimor. Pranë Zyrës Vendore Arsimore prenjas, asnjë nga shkollat nuk zhvilloi mësim online. Ne ishim me skenarin 1-2, pra me 2-9 turne tek shkollat. Gjithsesi, ky skenar, pra që është aplikuar pranë Zyrës sonë, përsëri përmet gjatësinë e orës mësimit, pra orët e mësimit për 30 minutash, normalisht që ka krijuar probleme dhe përshtatshmëritë e veta. Por, gjatë këtyre ditve, ne në çdo shkollë kemi hartuar grafikun e konsultimeve që bëjmë për, sidomos për të klasat e nënta, për lëndët që do të provim me maturat po se po, por edhe me klasat e tjera. Dhe, për të përmbyllur këtë proces, në të gjitha shkollat do të zhvillohen dhe testimet, të cilat do të shikojnë, do të vjen në pa ato mangësi në për klasa dhe për lëndë të ndryshme. Mangësi këto, cilat më pas, pra do të dërgohen drejtorisë përgjithshme të arsimit pronësitar dhe ajo pastaj tek ASKAPI, pra Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në Arsimin Pronësitar, me qëllim që me fillimin e vitit të ri shkollor, në ditët e para, në javët e para, pra aq sa të përcaktohet nga autoritetet kompetente, pra këto lëndë të zhvillohet përsëritje siç u bë me fillimin e këtij viti që po mbyllim. Sipas udhëzimeve, muaji qershor do të jetë i gjithë në dispozicion të realizimit provimeve për nxënësit e të gjithë niveleve në shkolla.